Përshëndetje të nderuar shikues nga emisioni Reflekto nga Zvicra. Shpresoj se ju gjejmë ndosh e mirë në shtëpitë tuaja dhe do të gjeni ndonjë mesazh të bukur në emisionin ton, sidomos sot jam shumë krenare që në emisionin tim i kam dy djemë të mirë, dy djemë të rinj, të cilët kanë lindur në Zvicër dhe flasin shumë bukur gjuhën shqipe. Njëri kjo afër meje është Genc Alifi. Po, përshëndetje Hava, faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë që ke ardhur, se edhe punon, edhe mëson, edhe ke gjithkohë me ardhur këtu. Edhe Sami Ademaj, po ashtu është nga Genci ishte nga Struga. Po. Ndërsa Sami Ademaj është nga Prizreni i Bukur. Po, përshëndetje Hava. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për flasjen. Seriozisht, po duam ju falenderu nga zemra, a ju kena prit me tepit kuq. Me rotet tepi ju kena prit. A edhim se kërinia nuk e di pse nuk na ofrohen shumë, nuk kanë shumë guxim, nuk e di pse. Besoj që na doni, edhe ata na dojnë, po nuk kanë guxim me ardha, ju dy keni ardhë edhe jam shumë krenare që keni ardhë qëto në emision timin. Se ndoshta ju i keni nanat ma të reja se unë, jam e bindur që i keni prënd ma të se unë. Po, është rëndësishme, besoj që ta shprehesh edhe guximin, pavarësisht sa i ri je, edhe pse jo edhe me dalë në një emision. Bravo, Genc. Ju jeni linjë këtu, edhe jetoni këtu. Si e keni mujt ju me kuptu origjinën e juve? Ose si kemi ardhur në këtu, ose sa ne keni kuptu ju neve, si e kuptoni ju, pse kemi ardhur, ose... I kom pas prindit, më kanë lindur në Prizren, edhe tash babloki im, babgjyshi im, ka ardhur në Zvicër me pnu, për me majt familjen. Gjyshi, ja? Po. Ti gjenerata e tretë, para me ndosh i kur të nderuar, i kam dy nga gjenerata tretë. Po. Gjyshi im ka ardhur këtu me pnu, ka marrë pare për me këqyrë, se i ka pas 10 fëmi. 10 fëmi? Po, 10 fëmi i ka bo. Ato i ka morë me vete, a i ka lënë në shpe? I ka lënë në Kosovë, kretë janë kanë. Mësën e baba im me 16 vjetë, ka ardhë këtu në Zvicër, edhe ka pnu pak, ka nejtë, ka mësu, e ka ba sanatin këtu e ka ba, edhe ka mësu gjuhën. Unë e kam shumë respekt, shka ka mujtë me mbrit, shka është të bo, momentalisht. Se në atë kohë nuk ka qenë integrimi qaqilet në Zvicër. Nuk ka dhanë Zvicra atë shumë shansa për mu integruhe të hujtë. Që tash është pak ma letë se për para. Po, tash është ma letë se i kanë akceptu tash ma shumë, po për para nuk i kanë këqyrë si Zvicran, si njeri, po i kanë këqyrë si uj, si shqiptarë, shka kanë ardhë tash për me pnu këtu, s'kanë ardhë për qefi. S'na kanë dashtë ashtë shumë. Po, dhe që ashtë. Se s'na kanë njoftë, se kanë ditë se i nanat mirë. Ti Genc, sa e një ti, prej nanës je prej Kosove, prej babe je prej Struge. Po, sakt. Po, edhe unë e kam mendimin e një si Samiu, edhe unë kam te për respekt. Unë e shoh që prindët e mi kanë dashur të zhvillohen këtu, edhe pse nuk kam pas mundësit e njëjta. Po, mundësit e njëjta, ti ma mirë sonë për volë. Edhe prandaj unë i respektoj shumë vendimet e tyre në atë kohë. Sa mirë. Do me thonë, për ty është, ti e kupton se ne që kemi ardhë këtu një kohë, jo si kur jo, kemi ditë me usjellë. A me ndoni se ne kena ditë me usjellë këto? Po, mendoj... Me ato kushtet që na u kanë ofru, kemi ditë me usjellë. Po, besoj që po, se ju keni qenë me thonë të paret këtu, e një sjellë ndoshta me pak frikë, se mos bëni ndonjë gabim, nuk i keni ditur pasojat, por nuk ka shumë ndryshim të madh, edhe ne ashtu sjellemi se si ju që jeni sjellë. Edhe ju, po, edhe ju nuk i keni ashtet, po do me thonë. Se jemi një vend huj. Jo, nuk do thëj se nuk e kemi aq lehtë. Ne tani jemi në njëjtin nivel si një Zvicran që është lindur këtu. Barabarta mundësit. Unë kur kam marrë këtu,
rrugët më dukeshin krejt njëjta. Kur dilja në mëngjes, me shku nesër, për shembull kisha qenë me një vend, po nesër kur dilja në rrugë më dukeshin krejt rrugët e njëjta. Edhe shtëpiat më dukeshin të mërolta. Mirë po sot kam zoni jam jetë pak më shumë, kur jam në takime ndryshme në komunë, unë kam drejt me propozu diçka për më ndërtue, edhe kur shkojnë Kosovë ri shumë, kur të vitojnë, hava, për paras, së më njëshin që isha si një liber në gjuhë të huaj, kurse merë vesh askush. A është letë, e keni pas ju letë që u dashtë me shku për shembull ju keni folë në Shqip në shpe, prind, shqiptar i keni të dytë? Edhe kur keni shku tash në shpil grupe ose në kindergarte, a ka qenë letë, që kujtoni ju atë kohë? Se kom pas shumë ranë, me thënë drejtë se kam edhe një vëlla më të madh, a e ka ditë gjuhën, e ka mësu, edhe ka folë me mu gjermanisht tani, me prindit folë qa Shqip, me vëllajin gjermanisht. Jam mësu edhe jam kanë shpil grupës, di sa vjetë, 4 vjetë, 3 vjetë i kom pas. A, ke shku sa mirë që i qojnë shpil grupës, se aty mësohet me të vërtetë. Edhe aty jam mësu me folë Shqip ma shumë. S'ka qenë shumë e rëndë. E ti, Kjan, sa ke shku në shpil grupe? Unë fillimisht e kam pas pak vështirë, nuk kam qenë në shpil grupe, kam shku direkt në kindergarten, me foshnjore si e foshnjore, Shqip. bravo, edhe? E kam pas pak më vështirë, sepse unë nuk e kam ditë gjuhën, edhe s'kam ditë si me... Edhe se Gentin, këtë Samiun e ke njof? Jo, Gentin e një tash 100 vjetë në ashta. Për një vend, ha? E s'ka qenë e vështira? Po, ka qenë e vështirë, sepse nuk kam mundur të komunikoj me mësusën, me kolegët e tjerë, edhe ajo kohë ka ndryshuar mbas 1 ose 2 vitesh. Masi e ke mësuar gjuhën? Po. A ke shku në shpil grupe, dhe më në kindergarten drejt? Drejt kindergarten. E vështirë është pak. A ndihmoni ju sot për shembull rinia në atë shkollën ku mëson ti ose në atë shkollën gjithmonë ka shqiptar, një boshot shumë shqiptar. Po sa e ndihmoni ju njëri tjetrin? Ju e kam fjalë vetëm për shqiptarët. Tani ne i respektojmë të gjithë si njëjtë, por me shok shqiptar ne kemi pak... Një ditë më emocionale. Po, ashtu. E kemi pak më mirë dhe se i kemi edhe kulturat e njëjta, andaj mendoj që është një lidhje pak më mirë. Po, jena të lidhëm si me një reni e shojsh a shqiptar është i ka tradicionat e njëjta, folë gjuhën e njëjtë, edhe që shtu mësomi. Ju bashkon që ajo, pati njëjtë. Po, bashkim është ajë. Kur shkoni në Kosovë, takoni me këta shokë që i keni këto, ose në vendet tona, në Prizren, ose në Strugë, ose kudo i takoni këta shokët e shoqet që i keni këto? Mu më ka rënë rasti që jam taku me një shok, por jo që me thonë shumë shok edhe takojmë i gjithë në Strugë. Takojmë me gjithë atje? Po, nuk është shumë, vesh një shok është në fakt. Ti, a takosh atje me këta të Zvicrës, me këta shokët dhe shoqet? Me thonë drejt, jo, se s'kam shokët Prizrenit, s'njo shumë njerës, jo. S'ka shumë këta Prizreni? Ma shumë me djemë dajës e me djemë talës që shtë dalë. Atje që janë? Po, shtu shokë s'kam s'takom shumë. Këtu, që ka e një shqiptar, jo që e një shok edhe shoqe, a e keni fështirë më kuptu kur i një disa dialekte? Për shembull, dialektet tona, i kuptoni? Se ka Prizren, ka Pi, ka Shkupe, ka Malsi, Tuz, Sulqen, Lugin, Preshev. Fillim po, pak smirë është bashkëvesh edhe nuk e kuptoj shka folë. Ama tani folish edhe pak gjermanisht edhe pysish shka ka mendu. Po, e plesoni me gjermanisht? Po, e plesojmë, mësën e mësojmë na me kohën. Me kohën, sa mirë. Po, me kohën mësojsh edhe dialektën. E njëri tjetrit. Po, në pak e ku mësu në Strugës. Struga plasin bukur. Po, shumë bukur. E kanë rjedhë shumë një, edhe e kanë hak albanisht, e kanë gjuhën zyrtaret, librit të e kanë. E ti, a ki gjenë probleme me gjuhën kur i takon njerëzit se janë disa dialekte të rana, që unë e vetë nuk më me këtu. Ka disa dialekte shqipe, që janë dialekte të vjetra, që unë e vetë nuk muna me këtu që është shqiptar.
Unë ndoshta e kam pak më lehtë se si thash e kam babin nga Struga dhe mamin e Medvegjes. Dhe i kam dëgjuar gjithë jetën të dy dialektet. Andaj jam pak më i mësuar në drejtim. A keni qenë në Prishtinë, Same? Prishtina, ke qenë ndonjëherë? Jam kanë kështu, çka kam marrë për Cyrit, ama kështu aeroport, ama kështu s'kum shku. Jo, ekstra. Ekstra s'kum shku me nejtë në Prishtinë. Po, Prizrini e bëlli bukur është. Po, Prizrini është më i miri. Thonë kush, a ke pi ujtë Shadrvani? Po. Prima, thonë e merë nusën e Prizrenit. Inshallah. Gangës te, a ke pi ujtë Shadrvani, a ke qenë Prizren? Unë s'kam qenë Prizren, kam qef me shku, por kam qenë në Prishtinë. Kur ta bëjsh kiri? Po, besoj që edhe disa vite kam me shku në Prizren pa tjetër. Same edhe Gantës, ju edhe mësoni edhe punoni. 30 punë, ditë mësema, po? Po, qështu. A është vështirë, a ju kuptojnë familjet se në me të vërtit të mësohet edhe pak si shumë, edhe është ngarkesë, edhe punë, edhe shkollë. A është për juve vështirë edhe a ju pengon zhurma, a keni qetësinë për shtëpia, a duhet shumë me mësu? Në fillim, o kam pak vështirë, se ki hi për shkollës, 5 ditë ki pas shkollë, nëse ne ki hi direkt në punë, 3 ditë e 2 ditë shkollë. Tash, për mu kanë vështirë njerë mi mësu këtë ato puna që ka dhëtë mi ba, edhe në shkollë mëse ne kanë ardhë edhe ekonomista, këtë kanë ardhë, s'ke njofë më të qira se ne. Me konë i mësu, edhe s'ka pas më problem. E kom ditë punën, e kom ditë që shdo të më ba, edhe jam mësu, mëse ne. Gjantës? Po, edhe unë mendoj është pak vështirë, se janë dy sende të ndryshme, por mund t'ja dalim, nuk është e pamundur. Nuk është e pamundur. A mësoni në shkollë për klimën edhe çka mendoni ju për klimën globale? Dar pak viteme, po kjo është tim shumë e rëndësishme. Sa e njihni ju këtë? Në shkollë nuk mësojmë për klimën, kështu pitë parën deri në 9 e kemi këqyrë pakës, ama kështu tash ka jemi në zanat nuk e këqyrim këtë temën, e këqyrim veç qësh është plani qësh është. Mësoj unë tash matematikën, ketë këto gjumët, se këqyrim fort. Janë si tje? Për klimën gjithmonë na japin sugjerime në shkollë dhe në punë, për shembull mos me përdor shumë plastik dhe sende të ndryshme, por me mësu në shkollë për klimë që një 3-4 vjetë nuk kemi mësu më. Nuk kemi mësu. Qka kishë ndru në kulturën tonë, diçka, kulturën shqiptare? Qka është ajo që ti se kuptanë, për shemull? A ke përjetu kulturë shok në dhe unë tëndë, për shemull? Në origjinë, për shemull? Nuk ka pas rastet të tilla që kam pas një shok të kulturës time, sepse kultura ime këtu në Zvicër, as këtu nuk ka qenë rast ekstrem, do të thoja. Kultura bukur është s'ka me ndru në kulturë tonë. S'ka ndollë kërgjo dire që taj. Për shemull, kulturë, një shoqe imi ja thonte se kur ka orë në Zvicër, të ne për shemull pleqë të vishën me roba zakonisht me ngjyrë të mbyllur. E kur i ka pa këtu njerëz të moshuar, në moshë të madhe, të vesht me ngjyra të bukura, u habitën. E kur i ka pa të ecë për dorë edhe te na kjo është ndryshe, e mandej ka shku ju ka thonë prindëve vet, veshtën edhe ju këtu bukur. Po ata i kanë thonë jo, po ne jemi të vjetër. Ka thonë babi vet nuk mundem me u vesha, e thash babit, a di çka, veshu qysh dusha ma përçafoje mamin. Se te ne pak i kam pak si për to. A keni shkuar në shkollë shqipe këtu në Lapsh? Për që dytë është pyetja. A keni ndjek shkollën shqipe apo ju e keni pas mësuesat në shtëpi? Në prind? E kom mësu gjuhën me prind, s'kom pas se s'kom shku në shkollë shqipës. Më mësu me prind, me shok, se ndjeti kanë shumë shqiptar janë,
Po, aty jena një Kosovë vogël. Po, një Kosovë vogël. Po, me vërtet. Edhe aty folin këtë njerës si Shqip. Aha, ka shumë shqiptarë. Po, edhe Zvicrante, këtë, Italianë, këtë mësojnë Shqipën, aty se shumë shqiptarjen. Bile të më janë ruem, një tikonit me po një jamër Shqip, dhe që i dritë rë, një alon. Dritë rë. Ti kënë ta ke shku në shkollë Shqipe? Asun s'kam shku në shkollë Shqipe, por si fëmijë unë vazhdimisht kam shikuar filma vizatimor. Gjuhën Shqipe? Po, me titra dhe gjithmonë më kanë ndihmuar ta flas gjuhën, por edhe të shkruaj Shqipe. Edhe të shkruaj. Pa, a keni gabu ndojherë, a keni gabu diçka në gjuhën Shqipe që ju kanë thonë keni gabu, ose ju kanë qesh, ndoshta sikur edhe ju na qesh një neve kur gabojmë gjermanisht. E di se unë ma letë kam me fol gjermanisht para 500 zvicranve, se para 200 shqiptarve. Po, ashtu. Ju shka një linë tu, ju gjithmonë shikoni ku po gabojmë ne. Tash, ka ndodhë shpet një rast, në pushim veror, shka jam kanë tash, e marrin vesh ato shka je për jashti, shka je Zvicrës. Që je gërnaq? Po, gërnaq, po, mirë ti. Fjallët i di me full Shqip, ama ka njerë do fjallë më binë për gojës edhe nuk i di me full. Ashtë normal, ajo se tu jetu në ministra tjetër. Po, edhe dialektin dishka ndryshe. Po, dialektin ka shumë ndryshe. Edhe më keshin ka njerë, ama s'ka problem për mu, në di qka jam i Zvicrës, shka kam pak dialektin ndryshe se ato. Se aty ju vjen që shtarake, po, letë vina ta këtoni ta provojnë. Po, dhe qashtu. Kush ta kuptoni të pjanë to, ta provojnë. Qashtu. Ti gjenë sa ki gabu në i herë? Une për me gabu nuk besoj, por ka pas raste që jam menduar pak më gjatë për fjallën, por për me përqesh dikush nuk ka pas. Nuk ka pas shansë, s'kan guxu. Sa shpesh shkoni në Kosovë? A shkoni shpesh a ralla? Regullisht jo, por të pak të një herë në vit, një mos e shikojmë rastin e koronës, pa tjetër njerë në vit du është me vizitu Kosovën. Njerë në vit? Na tash, normalisht njëherë në vit shkojmë, ama pës disa vite jemi të shku ka 2 herë në vit se me papet venin pak, se kemi shumë ven aty, kush e këqyrat venin, por që ata ma shumë herë, ma shpesher shkojmë tash. Kur jeni atje, a ju mërë madhe për këto, për Zvicrën? Jo, se jemi në vendlindje, dhe kur jemi në vendlindje nuk e mendon shumë si do ishte, po të vja këtu të punoj për sëri, dhe kur jam atje e kam vëmendjen veç të vendlindja. Sa mirë. Ti? Unë tash kër t'jam atje, unë e knaqëm, edhe nuk menom as për Zvicrën, se... E din që kime ardhë, qëto? Po, e di, ashtu është kam ardha petkëni, se kam punë, kam shkollë, ketat e kam këtu. Kështu madhe nuk më bjerë bashkë për shok o për njerës shka janë këtu, lindur, ama e knaqëm se di koha shkon shpejt. Po. Për që ta. Shpejt shkon. Po, a kishi mujt drejt të regonja ma. Për shpejt po e zomë se në Kosovë bëhat mirë, si kur në Zvicër. Edhe rrogat janë të njejta. Edhe bëhat jeta e sigurt si kur këto, sepse kushtet e bëjnë jetën e sigurt. A kishi mujt me jetu në Kosovë, me punu me jetu, e mos më këtimo në Zvicër? Për vete, me gjithë qef kisha shku në Strug, sepse gjithë familja është atje, ata që kanë mbetër le themi në Strug ose në Kosovë, janë atje, dhe nëse do ishin kushtet e njëjta si në Zvicër, do thoja po, do kisha shkruar prapë në Strug. Prapë në Strug. Bravo. Edhe të une që ashtu edhe une kisha më shku në Prizren me jetu, me të ndrejtë se janë njerës ndryshe dishka, si këtu ma të ftofta janë, aty me një renit këqyrin si mu kanë e naj shok shkat njërë, amo...
Se di, nështë e kena në kulturë në qëta, a e ki pa dhe Zvicranë shumë po shkojnë në Kosovë, në sërë po shkojnë në aeroport, plot Zvicranë Po turista janë. Po turista, po thojnë që po na pëlqen atje, se po na dojnë, po na përshëndesin njerëz tu gjatë jeta, hajde musafer, po thojnë edhe shqipta. Po qashtu është, se tash na shqiptarët e kemi qashtu shka i këqyrim njerës si mu kanë na i shok. Si i familjes. Shka i njoj që mu të familjes. Na të hujtë shqiptojnë, na të hujtë. Pse a i këni vrejtë edhe jo, na të hujtë kur na respektojnë, që do mos, kur e shomi që pëjdojnë kulturën tonë, na dy feshi respektojnë. Po, patjetër. A jeni krenar që jeni shqiptar, apo e më shefni atë, se gjeneratat e para, dyta, që kanë ndinë këtu, ka pas më pak shqiptar, janë frigue, kam një disa që kanë thonë, jemi frigu me të regu që jemi shqiptar. Ju që shë keni këta, a i të regoni që jeni shqiptar, a keni krenari që jeni shqiptar? A je shtalës që je? Po. Unë nuk e kam fshirë kur... Që njësëm? Po. Nuk e kam fshirë sepse e di që ka një vlerë shumë të madhe, dhe ajo është ajo që jam unë, nuk mund të fshirë edhe s'kam pse. Bravo, ti? Kur të më pysin njerës a je shqiptar, a je Zvicran, unë e gjithë i thamë shqiptar, se kam prindit Kosovës, folin Shqip, edhe unë jam... Di ish krenar? Krenar jam shka. Ne shqiptarët, vetë vërtet jemi një popull i varfër, edhe një popull që kemi vujtë shumë historikisht, mirë po ne e kemi krenarim. Dhe kjo krenaria vjen nga ajo që ne kur njëherë nuk kemi qenë armik i dikujt, ne kur se kemi pushtu një vend, ne kujt që ja kemi marrë as kujt tokën, as kujt që kemi një hak, pse kemi pas në njerës që e kanë lakmu tokën tonë, e kemi pas probleme politike, ne nuk kemi qenë fajtor, ne kemi mbrojt shpinë tonë. E prandaj jemi krenar, për shembull, ndoshta popull tjerë që kanë bërë fajë, që për shembull Gjermanët 1 milion herë kanë kërku falje nga judët, mirë po me gjithat ndihen pak fajtor, se kanë atë shtolësin e kanë shtetin, po se kanë krenarim. Nërsa ne jemi fukara, ama jemi krenar se kemi... Prandaj edhe zbanë më shef kur vetën që... Po, qështu është. E do me thonë ju, se keni ndjekë gjuhën Shqipe, shkolla, mirë po, ka që bukur po flisë një Shqip. Faleminderit shumë. Bukur shumë kjo. Se sot edhe në vendet tona, për Kosovë, Shqipëri, e gjithë ju, rinia ma shumë po folë anglisht se sa Shqip. Po e merë edhe vesh, shqiptarët e Zvicrës folin ma mirë Shqip, kështu statishish, se Gjermanisë, ta zhën e kam shumë qika... E po, pse që kjo është, nuk di pse është që kjo një me të vërtet, ma mirë, pse ndoshta ata e ka një farë doj që qaqë të kësume, që pjuhin shumë... Jo, këto duhet me ditë gjuhën, që ajo është problemi, këto mësajnë pimë fëmi veç Gjermanisht folin. Edhe prind të ashtë mësajnë veç Gjermanisht, se Shqipën nuk i duhet. Edhe orari shkollës, mësa ma i gjatë në Gjermani? Ja nisin ma vonë, ama e kryn edhe ma vonë shkollën. Do me thanë, zdia është ma e gatë, ama më do këtë qashtë. Nuk qka pëndodhë, se unë e menoj, për shembull, unë kur shkoj në Shqipëri, shumë shpejt e humbi Kosovarqën. Po. Me të vërtet, shumë shpejt e humbë. Njerës që shkojnë nga Kosova në Shqipëri e humbi se ata e kanë një gjuhë të tillë që ta imponojnë. E do me thonë, Albanisht, zyrtare, shqiptare, librit. Gjermanët e kanë atë gjuhë. Edhe ata dishysh janë imponus me gjuhën e vetë. Unë e kam të rejtë se një me shqiptarët në Zvicër plasin ma, ose Zvicra e vogël e për takon shqiptarët, nuk di qka pëndodhë. Ata ma ketë shkollin, ma pak. Besoj që ka shqiptarët në Zvicër janë pak ma të bashkum, se këto Gjermani, se Gjermania ma madhe është, shteti ma i madhe është, se Zvicra. E për që ata këto më lidhen ma shumë shqiptarë. Po, se këtu ftoftë. Po, ftoftë, na po më lidhvi, Zvicra vogël, e tani po dojmë një tjetër ma shumë. Po, qashtu është. A ju kanë të regu prëndë se kanë qenë do vite në Zvicër që nuk kanë shtirë me gjithë banesëve edhe punë, se kena imazhin e keq që kemi pas në gazeta. Jo, shqiptarë të ka qenë shumë shtirë me qitën. Që ta shti jemi njoftu ma shumë, kemi bo martesa, miqasi, edhe ta shti jemi bo ma ofër, ta shpërna dojnë. Po, patjetër. Se i njësillë edhe ju, generatat e reja i njësillë qaq mirë që ta na kanë kuptue. Ju një ambasadorat që na keni përfatsu para këtij shteti. Po, patjetër. Nëse kemi një gjuhën për me të regu kush jemi.
kemi nejtë më rrallë, ta kanë thonë kriminella. Ne kemi posë mërzia dhe vendit tonë. Dhe ashtë e kam pregadit një quiz të vogël, keni fletat për para, edhe a mundeni me shkrujt të dytë ka një qytet shqiptar, ose ka një, ose ka qatë më rini, ka një. Ama jep edhe mu një fletë që do një muni edhe ju më thonë mu diqka me shkrujt. Unë kom 3. Qyta. Qka, sa fleta i kje e kënë ti? Unë 3 kam. Merë edhe të Unë 2 kam edhe dy. Jo, se po tani, po mirë, ku ta shkruni tani këta, jo, një është, ku ta shkruni këtu, mundi me shkujtë në tjetërën fleta, përte nuk të se s'kam fleta tjera më dukët. Mirë, pra po fillojna, ju e shkrunin ka një qytet shqiptar, e unë e që kam shkrujt, ju dhe me më kalzu mu, që kam shkrujt? Unë dëshme shkrujt fjallën për jetë për në gjermanisht. Për jetë në gjermanisht. Po. Po, fjallën e dytë, unë është me shkrujt rënja. Rënja? Në gjermanisht, po. Më një dhe në tronë, ha? Okej. Në ata shka një qytet me shkrujt, apo? Jo, dhe dy ka një qytet. Nëse më rini me shku që koni dhe ka 2, ama muni ka një, 2, që ka doni, s'koni? E ta shira, shkuni mirë Shqip, ju Shqip, Po. jo gjermanisht. Nëse nuk e gjeni do një shkronjë, unë me e kërku një laps edhe me e shkrujt, në qofë se mungon shkronja. Jo, në regullë është. Deri në tani veç një qytet në nevojtet, po? Po, mundëri nëse do në vazhdo, amë por nëse do në leje me një, hitë s'ka dartë. Këtu po mungon shkronja E, Po më rrët. po e shë? Ma jep një shkronjë të ba, nuk po e shë? Oke, ta jep një ba. Ose po e marrë këtu, ja e gjitha këtu që në ka një. E, shiko, unë jam të shkrujt ma nga dalë, se ju ka një ajkine, po vazhdojnë ju nëse do një me bo tjera s'ko lidhje. Ma ndej, ti më ke thonë me shkrujt për jetë. Për jetë. Ama jep një shkronjë të bartë me E. Me E. Nëse nuk dini diçka më një me pytë. Sami, tregoj që kjerune. Bravo, Prizren Gjilan, tregoja kamerës, bravo. Prizreni. Bravo, Prizreni Gjilani. Për ta shohë unë njëre, mos ke bo gabim, tani jem shqetit i kamerës, nëse ke gabim. Tirana Peja, bravo, tregoja kamerës. Bravo. Gjithashti, e shquni ka një artist, ose humorist, komedian, shqiptar. Shqiptar. Se për qëllin e herë televizionin në shqiptar.
Nëse keni një mundim në sen, tregoni. Në rregull. Në rregull është. Pra, artist, humorist, komedian, Po. çto? Nëse ju mungon shkruajna ka këto. Artist, komedian, humorist. Po. Egal, njëjtë. Të sho? Bravo, ato në duqet njëri. Besim Dina. Okej? Për të shofje? Nasser Rafuna, bravo. Hajde, tregon janë se mirë një shkujt. Tregon janë kamerës? Kamerës? Edhe Tina? Samiu? Tina? E po. Tash ti keni me shkrujt nga një këngëtar. A ndëgjoni këngë shqipe? Po. Ndëgjoni? Po. Gati Cilët janë vetë ata këngëtarë shqipën. që ju pëlqejnë? Okej. A keni shkruajni N? Jo, shkronja kena këto. Balla, bravo, kam ju Po, nëse do me dhamë një- notën vjetë, ato profesorat e gjuhës shqipe që ka ju na e shohin këtë emision. Po. Kam me thonë këta pa e ndjek fare shkollën shqipe, sa mirë, po di. Qka kishit menu jo, a ma mirë është me dhamë mësim gjenerata të shkolla shqipe, për shkak, dresa po shtru një one për folin, asa si u habite? Po, një Mirë në, është, në rregull është. më nevojitet një në. Shkruaj në. Kërma në, ja, në jëmë këtë thamë une. Në rregull, fajn. Ti ishta me thonë se për shkak të ndryshimit kulturor, prej kultura e mësimit gjermanisht është ndryshe, Po. kultura e mësimit shqip është ndryshe, dallon pak. Po. Po. A kishin mendu ju që ma mirë është me dhamë mësim gjenerata e parë, dytës e dyta tash me dhamë tretës, e treta me dhamë gjithmonë mësim njerëz të vjetër. A ma sikur që shkun shkollën shqipe, a kështë pas dëshirë me dhamë mësim ty një person që i ka 35 vjetë, a një person që i ka 60 vjetë? Me të thënë drejt, një person që ka i ka 60 vjetë, se e fol gjuhën shqipe ndryshe se na, edhe me generacion është a hub gjuha pak, Aha, je ka rujt ma shumë. po edhe, E nje ma shumë. po, e nje ma shumë gjuhën për që ato. Po, edhe unë mendoj se një 60 vjeqar, si mësues dhe kisha pasur më si favorit, sepse ka më shumë eksperiencë dhe pse jo, do i kisha lënë me më dhënë mësim. Shumë mirë. Çka keni shkruajtur teknikë, as keni thënë? Më duhen edhe, Apni moj. A don shonja? jo, në rregull, Shkruaj edhe ti një artist shqiptar, Una? Shqiptare? një këngëtar shqiptar. Okej. ke i, Ta shkruaj. Me ta shikoj atë shkruaj ti mos ta shkruaj njëjtë. Se unë e kisha shkruaj këto. Po ta shoh? Ah, okay. Ta shoh? Ah, okej. Unë shkruaj sot shkruaj. sponjë. S'kat me, Shush, që, mërë të ne, që. Ti sa me edhe këndon, kur të vinë mësaferët mas 2-3 vjete kanë më shkruajt emrin tanë. Po, Dërsa ky genci që luan futboll, kur vinë mësaferët, mas 2-3 vjete kanë më shkruajt emrin tanë, që ke thonë golla. E ma jep shkronjën të, Të? Të? Po, që. Në, të, pastaj a se kam, po, është edhe një. pastaj më duhet o, është kjo? o, që. O, A ki një? o, R, R, Rëja, s'ka më në mu. a jene ka? unë dytë me pas, po. E gjeta? Ah, okay. O, R, edhe u gjeta.
Ora. Pra, unë e kam shpit Rita Ora. A e dini ju emrin e vërtet Rita Orës? Po, e di. Si? Është Rita Sahaqiu, besoj. Bravo. Të tha që e ka shkurtu me Rita. Jo Rita, me Rita. Rita. E ka hek M-E edhe e ka hek Orës, si thotë dhe Sahat. Po. I ka hek Sahaqiu e ka shkrujt Ora, ma letë me një bota. Ndërsa ju kini shkrujt Uni Katil. Po, unë e kam artistin Uni Katil, sepse shpeshere dëgjoj dhe besoj që është shumë frymëzues për ne të rinjt shqiptar. Bravo të. Unë e kam konkurentin, Noizin. Konkurentin. Janë ngoj këngë shumë, pse jam i vogël. Edhe më kanë pëlqy shumë këngët edhe fjalë që i thot, se edhe fol gjuhën shqipe si shqiptari Shqipnis, jo si Kosovës ose. Ajo më mendja që i keni mësue, që i keni mësu gjuhën shqipe edhe nga këngët, nga këngëtarët, ju kanë ndihmu këngëtarët në mësu gjuhën shqipe? Besoj gjithpo, se unë shumë herë veç Shqipën e ngoj normalisht, ose Gjermanishtën, ose Anglishtën, ama ma shumë të Shqipën e ngoj. Edhe kër shkojshna me Kern Prizren, për Zvicra Speciri, shumë kina ngu Shqip, edhe kum këndu Shqip, po edhe kum pas kështu do koncertet vogla, po thamë, shka kum kënu veç Shqip, s'kum pas kështu, këngët më ka nimu shumë. Edhe unë mendoj ashtu që Muzika ndihmon, a? Muzika ndihmon për do fjalë që ne nuk i themi në shtëpi, për shembull, i ndëgjojmë me muzikë. Po i pësoni muzikë. Edhe unë menoj që muzika sigurisht ndihmon. Muzika dhe historinë e ka rujt në kohët e vjetra kur njerëz nuk kanë ditë me shkrujt. Muzika, prej muzikës shumë histori i dim. Do me thonë i kanë thënë për mes këngës njerëz. Ti, Sami, unë mrome kam dëgju dikon në televizion një herëper, a i tha që pas kanë thonë që duhet me i pastru pak fjallorin e reperave. Tra përdorim disa tjerë me donqme, edhe tha ju përgjegja e din, tha pastrone së pari pa fjallorin në parlament, pastaj e pastrojnë në rap. Sepse dhe thonë që repi ka lind prej dhunës politike. Nëse pastrohet politika dhe repi mandej s'ka që ka thot. Por së pari duhet në parlament, me shumë mende tha fjallë. Derisa të qarë në parlament, derisa të grindën e të urejën, atëre dhe repi ka me pas që punë mlef. Se a je shprej mlefin e popullit. Ti, sa me du këndon, dërsa ti kohën e lirë du futbol. Po, ashtu, sakt. Sa keni kohë për, se edhe me pësku dhe me punu dhe me da kohë pak për talentin, është vështirë. Unë... Që ka të lidhje? Me knu, s'duhet shumë kohë me pas me knu. Në shku ka, në dhe banjo. Po, edhe në banjo, edhe kështu në copë, knojsh në i herë. Nalësh për më mësojsh ma dhe knojsh pak, s'ka ish problem, kështu koha nuk është pash problemi këndimit. Se këta në kudush? Po. Jo pas kudush për nejse? Jo, edhe para njerëzve për është kënaja, mos s'ka problem për dikush ka mjetane? Me thonë drejt, kështu këngëtarë kanë babgjyshi tem. Babgjyshi i babgjyshi? Po. Sa mirë ti, pas kishku bashkë në rajda tjene? A e kënu kam pullore, sigurisht me sharkia? Po, me sharkia, me qiftelia, me kësisene, po. Në shatë? Po, nga jo të cila është, qënë arbije melodike, artuse, repa? Jo, kështu, Gjamadani via, e kënoj shumë, po, kështu kësisene populare, po. A, po në këndën pak? Po, mundë me kënu shpet një pjesë të kangës, s'ka problem heq. Gjamadani via, o është Kosova, o Shqipnia, dhe si zemë qyftelia, o sa e madhe, o Shqipnia. Mirë, që i ka zonë, ja, bravo. Bravo.
Faleminderit. Ndërsa ty, apo më shme të golla? Po, kam dëshirë të madhe me dhënë gola. Është një ndjenje e bukur. Jashtëzakonshme. Po, patjetër. Sa e don futbollin? Për shembull, a e ke topin edhe në dhomë fjetjes? Aty topin e dhomë fjetjes. Po, e kam topin zakonisht afër meje, edhe në shtëpi. Atëherë përdojshë futbollin pas kështu? Po, e dua, me pasion. Ti sa më jafton nëndër? Nëndër? Ka njerë po më dolla, më kështu. A këto në Shqip? Shqip, anglisht, gjermanisht, bile gjuq, ka si di i kënoj. E formon, po, shiko, njerës ti kanë formu fjallët, njeri ju mundët edhe vetë me formu një fjallë. Po dhe, që ashtu është. Veç i ka do germa, atë po të rimun. E ti, tregon, a është futbolli ma shumë emocion, apo është ma shumë sport? Çka mendon ti, si futbolist? Unë mendoj se futbolli nuk është vetëm sport, është emocion, patjetër sepse ka shumë ndjenja të ndryshme që futbolli t'i jep, po, të jep motivim për të vazhduar tutje. Bravo. Për shikusët më tregu që unë këta 2 djemë për herë parë i kam taku sot. Sëkur që i keni taku ju për mes ekranit, edhe unë i kam taku edhe po habitëm sa mirë po flasin Shqip. Se për mu ishte një sfidë se ne nuk jemi njoft edhe nuk më keni dërgu biografi, veç e kam di që dini me folë Shqip edhe shumë... Faleminderit për mu ishte diçka shumë e bukur. A keni ju më nëj pytje për mu, se keni nëj pytje? Cëllë sportista i doni këtu, edhe sa me ndoni se a është letë me depërtu në Zvicër si këngëtar ose si sportist? Si sportist shqiptar, ne njohim emra të famshëm si është Gjerdan Shaqiri apo Granit Xhaka e tjerë. Ata merë mendja që e kanë pas letë këta? Ndoshta e kanë pas rënd, por talenti edhe guximi atyre i kanë ndihmuar jashtë mase, besoj. E dini se e kam shkruajtur një libër unë për Granitin edhe për Taulantin, por kur e kam shkruajtur atë libër, ata nuk e kanë ditë, por unë gjithmonë kur i kam pa diçka më thonte se i njoh, mirë po bashkërti im ka tregu se tha, atë kujtohet, tha një kemi jetu një kohë në Bazel. Tha ku kemi jetu në Bazel, këta kanë jetu jo larë prej neve, ofër kushëreve të bashkërtit tim, edhe unë i kam pa ata shpesh të lujtën si të vegjel. E gjithmonë kam mendu se ma i mirë do t'jetë Taulanti. Se ai ka qenë ma i... Mëshuar. Jo, ka qenë ma i fuqishëm vrapim, ka qenë shumë temperament në fushë edhe kur dilte ai me vrapuë, ato gratë që ka ishin të parë, ko si kur që mbledhen shqiptarët, thonin, tur, këtë ashtë, këtë, dikur bashkësile. Po edhe e keni po që futbolli është edhe pak fat, e keni po Graniti shpesh thot që Taulanti lu ma mirë. Është futbolli edhe pak fat, edhe pak disiplin. Po, ka në futboll aspekte që një trajneri të futbollit i bjen më shumë në sy se si luan, edhe pse një lojtar tjetër mund të jetë më i fortë, ai që i ka aspektet ndryshme të mira, ai bjen më shumë në sy e ndoshta zhvillohet më shumë. Po, edhe ajo është, me thonë, varet si i bjen trajnerit në sy, e kindër me, apo thu kështu? Po, trajnerit edhe shikuesit, po. Nashta edhe simpatizon ma shumë trajneri lojtarin. Tash me Granitin e Taulantin, që ka ke thënë, nashta simpatizon ma shumë Granitin. Po, edhe ajo. Edhe ka fatin tani apet, që ka i një mund, po. Ashtu është, në që në drejtim tjetës, unë njëherë kam pas lexu një event në Winterthur, edhe kur kryu e leximi lezung,
dy njerëz kanë dalë për publikut edhe të dytë kanë qenë redaktor, nuk I kam njoftur, të dytë kanë qenë redaktor të gazetave, njëri nga Zürichu e njëri nga Berni, edhe më kanë thënë se I kam pëlqyer, unë kam lexuar çfarë që kam shkruajtur vetë, edhe unë me këtë Zürichut shumë shpejt jam marrë vesh, po ai Bernit I kemi caktuar mu taku dikon, unë I kam thënë mu taktu me një institucion, edhe atina ku me di që ju ka do ke rënd ajo, edhe unë nuk I kam ditë, a I kishte qenë një gazetar ma I njohur në Zvicër, nuk I kam ditë. Mandeja ma ka shkruajtur një email që unë isha aty për me zbulu një talent. E mirë pa I pyetjen e parë që ma ka bëm, ka thënë çfarë feje ke. Mu ka pengu shumë që ajo. Unë I kam thënë pse, do veç të pyeta. Unë mendoj se ai më ka pyet pse I kam thënë mu taku, jo me një restoran, po me një institucion. Edhe mandej unë I kam refuzuar këtë gazetë. Ndoshta ai se ka pas më një qëllim keq. Unë ka do sikur pyetja ka qenë për raciste, po kur kam lexuar kush është ai person, atëherë I kam rrosh shumë pishman se unë kisha pas para vetes një gazetar më të madh në Zvicër. Do me thonë se si në dash në sport, në dash shku dush gjithmonë që shto është edhe qysh I bjen sy dikujna. Edhe që ajo është fati, që kam qëllum që atë venin edhe momenti ka qeni I mirë. Edhe qka dishta më ju pyet, a keni diçka që keni dëshirë me thonë për shokët e juaj ose për publikun që na shikon? Si mesazh për publikun dhe shokët shqiptar është se nuk duhet ta harrojnë vendlindjen kurrë, pavarësisht se çka do ndodh në të ardhmen, dhe që të tregojnë guxim në jetët e tyre. Unë I kishëm thënë që do të me respektu njerëzit, do të me këqyrë si shokë, mos më kani ftoft, edhe respektoni prindit se prindit ju kanë prunë deri që to e ju kanë bëha mundësit, shka keni mujtë me botash. Sa mirë. Me shumë dashni keni thënë këto fjalë. A keni ju ndonjë çat ose ndonjë që nga linja shqiptare, a keni diçka, sikur për shembull studentat e kanë një faqe në Facebook, studentat shqiptarë, ju a keni ndonjë faqe? Jo, ashtu nuk kemi grupe me shokët më të ngushtë, por ashtu si me studentit tjerë nuk kemi. Kur keni me shku në atë dhe? Ndonjë plan? Unë po du me shku që ka vitiri. Po, edhe unë shpresoj sa më shpejt, vitiri nuk do ishte keq, por të shohim tani si do jetë situata edhe me koronën, dhe mezi po pres me shku prapë vendlindje. Unë kishëm pas qef me shku tash për vitineria, ma se di, s'besoj shka mundu me shku. Po koronës. Shkafi koronës edhe më pënojnë vlaj edhe nana më pënojnë. Kismet inshallah do të shkojmë ka Pranvera. Ka Pranvera ma mirë ka? Edhe s'ka shumë njerëz edhe. Po, atër edhe ma mirë, po. Aty apurin ma shumë në Struk, në Kosovë, a njejtë? Jo, zakonisht unë ri më shumë në Struk, dhe në Kosovë veç disa ditë, por nuk ka një arsye pse ajo është ashtu. Vetëm... Si bëhen punë ashtu? Po. A kuptohen I mirat jemi rinin tonë? Po, besoj që rinia edhe atje na respektojnë, edhe pse jemi të jashtit, le të themi, dhe ne kuptojmë shumë mirë. Ata? Po. Që është më mira. Ti, a ki letë më kuptu ma to, prizionalitet to? Kam letë, ka do thmish ka bajnë problema, mos... Po, nuk po I përfillim me ato. Po, ama kështu kuptojmë, të respektojnë, se ti pja folish gjuhën, ato për vinë gurbe gjartë, për japin pare ma shumë tash, po pagujnë cene, po blinë cene, për që ata unë besoj që në respektojnë. Une po ju them diqka se jeni 3, edhe inshallah jeton një 1000 vjetë. Kosovën, vendet tona duhet me I dasht, sepse toka, unë mendoj që toka nuk është atë dhe jo. Sepse tokë është njëjtë si në Zvicër, si toka nuk ndahet. Ne kemi bu kufit, ne kemi bu. Para mendoni, edhe ata nuk I kam pas jetën e lehtë.
ata kanë kalu në për shumë, ata që jetojnë atje, ata janë heronjë. Ata nuk i kanë pas lehtë, dal nga dalë, vendi ka u bo mirë, po ata kanë vujt, ne i vrejmë ndryshimet e mira, po nuk i përjetojmë ato derisa u bo mirë. E tash paramendo, shkon në Kosovë, ose në Struk, edhe nuk të pret askush. A mund a të merë malli me shku me një Kosovë, që duke si muzej i zbrazur? Kush është atë dheu? Atë dheu janë ata njerëz që na e zgjatin dorën e ngrohtë. Ne shkojmë për ata, atë dheu janë njerëz jo toka. E tash veç me ndu që ta, që kush puna qonë neve atje, neve malli për ato njerëz. Edhe prandaj du të mi dash se ata janë atë dheu. Edhe ne kur shkojmë atje mbushim e energji edhe vim këtu, jemi ma të lumtur pak. Shumë fjallë të bukra i thave. Faleminderit shumë, edhe faleminderit shumë. A i kisha shkrujt mirë ato fjallët se nuk di ju, s'm tas as komplimente, as. A din ato fjallët që i shkrujta, Rita Ura po, ama, po, a i po ta shkrujt mirë këta? Po, Më bënë gabim? eksakt, heq as një gabim s'ke po. Faleminderit shumë. Se ju kanë herë na qeshni? A i qeshni në alat këtë folin gabim? I baj majgare, ka pak, ama... A i baj majgare, ka pak? Ju përqafoj shumë, beso që jam di ma e lumtura në botë sot që keni ardhë jo. Sepse jeni shumë të ri, 17 vjeqare dhe keni ardhë këtu në emision, jam shumë e lumtur edhe unë e besoj që ju e keni, që thot populli, e keni ngri kamën gjak, edhe kanë me ardhë tjertë mas juve, edhe nëse keni shokë dërgoni, edhe faleminderit shumë, edhe ju përshëndes të ndëruar shikues, e miru pafshim, shpresoj në emisionet tjera, me gjeneratat të reja, edhe me reflektime sa më të mira. Shëndet e gjitha të mira.